Përfundimisht, në Dardani janë mbyllur të gjitha strukturat paralele, por opozita, e cila ka partitë të dala nga lufta, nga UÇK-ja, me rreth 16.000, të cilat ai bën 70.000 për vota, duke rënduar kështu dhe buxhetin, duke pretenduar se janë heronjtë e vërtet, ndërkohë që ishte vetëm 1% e popullsisë, nuk kanë reaguar. Pra, mbyllja e atyre që na kanë vrarë, që në ka dakord, kush ka mend ta kuptoj, a mundeni të më shkruani 2 fjalë, se unë për vete nuk e zgjidh dot. Tur më vjen, jam i paaft.